jebe kien ore o zot yore do ko fol ani o jete roz boved me choi chi shoka kon ani shiro ete boged di Sobo hido pe fol Ani e ma vi ore zote kabule ya bo Ani ko vez more po zor mine no jo Ani e po Pino trim e kofe o me shiqer Ani e jalovo bojke po i shkone qune kom Ani e veshe o madhvore shtere guhe mi shekon Ani o qyr ku një krove të rimi e pevnu Ani e nim o i zotë vore për e dere i shkondol Në leja me syn o kulat ploke me me toks Ani e do në zjarit vore ploku në për me bom Ani o jam zhino kula te kula i kiro Ani e po e cokot vore na ton kote der Si o as kuro kush bre dere do nuk ja qel Ani e ka qit vore me zove po i thre Ani e vas kuro kush vore bërë gjegje si u ko Ani e sa me rozit bërë po muje mi shkon Ani e u ko zjelo shkelin vore po dere s'ki kiro Ani e me baglam po mërenda ne ja ka zhu Ani e shkallte per o pjet bra muja vejki mor Ani e oj shko do vojt në qardo ke shko ndol Ani e me po ploke ploke me me to Gena i ki mor vore turbito në dorë Ani e ta në meren bre bjeshte po shiko Ani e ljot per o po që tribit e po shko Ne ka dal në dal bre muja va vite ju ko Ani e dur të rreto qafe o trimit e ja ka qe Ani e o ku vje vore ti ploke me me to E gap që ke mor bre voji në poko E ne o as pokije me pije me ngro E ne o as pokije me veshe me mo E the u mos doj kral bre me i donet kalyp E pe u tash je ploke të kot je t'kallu E ne u atër folja i plake me me to
Mega obol pokom more me pi me gno. Ne obol pokom re me veshe me mo. Te u ashkuro kush me doni se m'kallu. E pim bjesh godol një Filipe ma zho. Një voj ka qitaj trimi co pala. Një ve jarruin bre tri dhe te qobo. Një ve jam jelin tri dhe te baci. Në ca patram një bre bjeshke në poneha. Në kur jam kon bre muje kohesto. Në Potrom nibre, e mjeshkos do kongno nunum.